Cilësia dhe çmimet e produkteve ushqimore mbetet një shqetësim periodik për konsumatorët. Sipas të dhënave të fundit të publikuara nga Eurostat, 2018 ka shënuar rritje të çmimit të ushqimeve për shqiptarët. Niveli i tyre sipas metodës së fuqisë blerëse ka psuar rritje në 70 nga 71.3 që ishte një vit më parë. Shqipëria ka një nivel më të lartë çmimesh krahasuar me vendet kandidate për të anëtarësuar në Bashkimin Evropian, por edhe më të lartë se disa vende anëtare si Bullgaria apo Rumania. Aktualisht, vendi ynë figuron më i shtrenjti në rajon edhe ndër më të pasigurtët kur bëhet fjalë për produktet ushqimore. Çfarë mendojnë konsumatorët dursak mbi këtë temë? Çmimet e ushqimeve si janë? No comment. E kuptove, sa nevojë me bë koment? Vit për vit unë ngrejt nga 5 vjeti që jenë, bëjnë si kur bëjnë një oferta, po aty janë. Po përse e përket cilësis? Cilësia jo, keqë, po pastaj më varet nga çmimi që e merë. Orizi 1.600-1.700 është më i mirë, sa e 1.000 lekësh, se ka dhe 1.000 lekësh, ka dhe 1.600-1.700. Jatë përbalushme, që çmimi? Po, 1.600 që i mirë është, po shtrejtë, s'ka qena që ajo nga 1.200, 1.300, 1.400, ka shku 1.600 të në. Sa shumë të larta. Po shumë, ushimet bazë, makaronat, qeqeri, janë përbalushme, po. Perimet, po shumë, dhe frutat, janë akoma të larta. Si për hera, i banë, shqiptari i banë gjithmonë. Ma shtrejtë, me këto rrogë që marim, pa punë fare, që do bëjë? Po cilësia si është? Po cilësia, hajtë më shkojmë atje ku ishë ma mirës. E dini dhe vetë cilësin se si ishë, mos me pytiqë. Qëmimit e ushqimeve për këtë popull që jetojmë këtu janë qik të larta, bio nuk janë, kylloj popull pak fukaralek edhe së mundjet për rini nga zemra edhe nga diabeti. Mirat e shteti ose qeveria vendore t'i kontrolloj, t'i bëj të gjitha këto, për arsye që të kemi një shëndet të mirë të këtit poplit. Se edhe jeta mesatare e këtit poplit më shumë nga 70 nuk po ashtu. Shumë shtrejta, punë s'kemi, gjo jo, qa të bojmë? Po të cilësien, si e kanë këto produktet? Qka? Siguria ushqimore mbetet një sfidë e hapur e cila si protagonist ka konsumatorët. 3 ditë më parë, qeveria shkarkoi drejtorin e përgjithshëm të autoritetit kombëtar të ushqimit. Në vend të tij, është emëruar Robert Lili, i cili deri më tani ka mbajtur postin e drejtorit rajonal të OSHE-s në Gjirokastër. Lajmi për vendimin u bë i ditur përmes një njoftimi zyrtar të Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural.